Aktori Amo Zaharia dhe këngëtare Gigliola Haveriku kanë patur së bashku një histori dashurie prej 6 vitesh. Mirë po së fundmi këngëtarja ka folur për ndarjen e saj me Amosin. Ajo ka rrëfyer se ndarja e tyre ishte mjaft paqësore. Jo vetëm kaq, por këngëtarja theksoi se ka shumë respekt për këtë të fundit. Në fillim ajo tha se i kishte shumë të vështirë ndarjen pas një raporti 6 vjeçar dashurie. Më tej këngëtarja tha se nuk ka asnjë komunikim me Amosin, ama nëse u rastis të shihen, pa diskutim që do të flasin me njëri tjetrin. Ishte e vështirë të shkëputesh nga një lidhje e gjatë. Gjithmonë ndarja vjen si një proces dhe nuk erdhi papritmas, se ndodhi ndonjë gjë e papritur apo i bëm ndonjë gjë njëri tjetrit. Besoj edhe nga ana e ti nuk ka asnjë problem. Un kam shumë respekt e dua shumë si njëri, si artist. Se 6 vite nuk jam pak, por ndryshimi lifestyle ishte e vështirë për mua. Kur kalova nga në një lidhje për 6 vite në single, nuk kemi komunikim, po kur shihemi flasim. Nuk e ndjej të kem shoqëri. Nuk ka sens, se nuk ka qenë lidhje e shkurtër. Pas disa vitesh, nuk e dihet se mund të kemi dhe kalamajt në shkollë bashk, është shprehur këngëtarja.